Componenti por osh namozi. Nëse je afër namazit, kemi qenë i knaqur dhe i lumtur gjithmonë jetën tonë. Nëse largohesh prej namazit, kemi pas vuajtje dhe fatkeqësi. O vllazë, shikoni sa adhurimi i madh është agjërimi. Gjithë keni ndëgjuar shumë keni ndëgjuar për hoxhallarëve që kanë folur për pozitën madhështore që ka agjërimi. Dhe elhamdulillah jemi knaq me faktin që ne jemi prej atyre që do i vjenim të fryte. A dini se edhe më i madh se agjërimi është namazi? Andaj, njëra prej gjërave që na duhet me dhonë besë Allahu Xhelal, të gjithë na që jemi këtu në xhami, sidomos më të rritë edhe më të rejat, o Allah, nga ky Ramazan, on t'ja besën e muslimanit, e besimtarit që i rinë fjales mas, se presot e sa t'jem gjau, kur, në asë një rëthan, në asë një situatë, nuk kam për t'alon namazin. Edhe t'jesh i bindun, nëse, namazi ka me qenë në majët e prioriteteve tuja në jetën tënde, atër gjithë jetë ajote ka me qenë e rrethekuar me bekimet, bereqetet, mirësitë Allahu subhanahu wa taala. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte vasijetin e fundit, ishte i shtrirë, ishte i smurë, qaq smundje e ronëse që i bike të fikt, alivanoseshre, prej smundje së ronët, e ku këthjelej, e mërë të abdes edhe lahej, i thejke ashes se ndomën e saj ishte, a janë falë muslimat. A i kanë falë namazin muslimat. E i thejke ashes, muru eba Bekrin feldusalli bin nasë, urnën e buvekin dhe del imam t'i fa njëzit, mëst mesin njëzit pa imam, mëst mesin njëzit pa namaz. Edhe thejke, as salatu, as salat, wama meleket e imanukum, ju lo amanet kujdes për namazin. Ju lo amanet kujdes për namazin. Ky është amanet i fundi që në la për nga meri sallahu aleyhi sallam. Është amanet i fundi që e la, edhe është vetë e parë për të cini kina me dhonë në gari, kur do të rinjallemi, tha për nga meri sallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu alaihi l'abdu yawm al-qiyamati as-salah. Gjëja e parë për të cini kina me dhonë në gari, njeri u ditë në gamet kanë qenë namazi. Andaj, afër namazit, afër knacis zotit, lark namazit, lark knacis zotit, i gjytën në vuatje të lashe dhe probleme. Andaj, pike e parë është kjo. A ka këtu bura që japim besë Allahut, që kanë me nejtë namazit hazër, të gjitha situatët dhe rëthonat. O vëllazër, në luft, nuk ka gjendje ma të ranë se gjendje luftës. Në front, jo në logistik, jo në prapavi, në front, në vijën e parë, Allahu i madhëshëm nuk ka dhënë leje me lënë namazin. E në rast të tjera, andaj, askush për neve nuk ka arsye me lënë namazin. Edhe, nëse duam të jemi mirë me Allahun, duhet të jemi shumë të kujdesshëm, edhe shumë të vëmendshëm, edhe të rrim shumë hazër namazit.